rezultatet jo sipas nesh, po sipas procesorbaleve, ku disponojmë të gjithë procesorbalet e gjithë qendrave të votimit, dhe të firmosen nga kryetari dhe nën kryetari dhe sekretari. Përfundimisht rezultati është 35.8% në qytetin e Tiranës dhe 47% në rrethin e Tiranës, në fshatrat e Tiranës dhe komunat e Tiranës. Por ajo që është për të ardhur keq, ne jemi ndesh gjithë të ditë me përpjekje edhe veprimtari arbitrare për ta manipuluar këtë proces dhe konkretisht unë mund të denoncoj që janë bërë shumë herë publike në të gjitha qendrat e votimit në mënyrë të kundërligjshme prefektja ka lëshuar urdhra arbitrare duke shkel dispozitën kushtetuese, duke shkel dispozitën përkase të ligjit të realizimit të referendumeve ku bën shtesa në listat e zgjedhjeve dhe nga ana tjetër edhe heqin numër shumë të madh votuesish nga ligjet. Për mendimin tim ky është një krim kushtetues, sepse gjatë gjithë periudhës janë arritur për pilurë ligjat listat në zgjedhjeve nga bashkia, ku janë kundërfirmuar nga sekretari i bashkisë dhe kryetari i bashkisë dhe gjithashtu edhe nga prefektja. Atëherë zoti Memia, ju denoncuat shumë shkelje, cilat janë masat që do marrë Partia Demokratike dhe çfarë hapash do ndjekë ajo? Po. Për të gjitha këto shkelje, të cilat bin ndesh me ligjet kushtetuese, bin ndesh me ligjin e realizimit të referendumit dhe njëkohësisht edhe me ligjin e organizimit pushtetit lokal, në rastin konkret, ne do të i kemi mbledhë të gjitha këto materiale dhe së shpejti do t'i drejtohemi sistemin gjyqësor për këtë në prokurori për të denoncuar Ministrin e Pushtetit Lokal, Ministrin e Drejtësisë dhe prefektin.